Një ditë më parë u publikuar lajmi se senatorët amerikan Johnny Ernst dhe Gary Peters janë drejtuar me një letër sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken për garantimin e të drejtave të shqiptarve në luginën e Preshevës, atu theksohet se zyrtarët lokal kanë faktuar diskriminimin e shqiptarve nga Beogradi. Sipas tyre kërkohet ndërhyrje për të bërë të mundur që Serbia të respektoj planin 7 pikësh që siguron të drejtat e shqiptarve në Preshev, Medveq dhe Bujanoc. Senatorët theksojnë se ky plan është rruga e vetme diplomatike për zgjidhjen e drejtë kërkesave legjitime të shqiptarve etnik në luginën e Preshevës dhe Çelsi për stabilitet dhe paqe të qëndrueshme në rajon. Megjithatë, për të folur më shumë rreth kësaj letre, jemi në një lidhje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me zotin Faton Bislimi, që është antar i bordit të Ligës Qytetare Shqiptar-Amerikane. Përshëndetje zoti Bislimi, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Mirëmbrëma juve dhe faleminderit për mundësinë. Folur më shumë për këtë letër që këta dy senatorë kanë dërguar sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken. Kërkohet dhe një për të na sqaruar më mirë, çfarë kërkohet në këtë letër? E para punës që do doja të theksoja është hera parë në historinë e çështjes shqiptare në luginë të Preshevës që senatorët e Shteteve të Bashkuara, dy senatorë të rëndësishëm të Senatit të Shteteve të Bashkuara, një republikan siç është zonja Johnny Ernst nga Iowa dhe tjetri demokrat siç është zoti Gary Peters nga shteti Michiganit, kanë krijuar hapin e parë, do thoja, që ndikon drejt për drejt në sensibilizimin dhe në vendosjen e çështjes së luginës së Preshevës në agjendën e politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të krijuar mundësinë që Serbia të mirët seriozisht me çështjen e minoritetit shqiptar atje, shqiptarëve etnik, dhe në ndërkohë të garantoj zbatimin e marrëveshjes së planit 7 pikësh që vetë qeveria e Beogradit e ka pranuar qysh nga viti 2013. Koha kur vije kjo letër, do të thëja, është po ashtu historike, sepse jemi në një kohë kur Serbia me çdo kusht insiston në trajtim më të privilegjuar, sepse të drejta kanë jashtëzakonisht të mjaftueshme me zecilin konvent ndërkombëtare serbe në Kosovë, dhe në të njëjtën kohë vazhdon një diskriminim shtetënor ndaj shqiptarëve etnik që jetojnë në trojit e tyne në luginën e Preshevës. Mm-hmm. Kjo diskrepancë madhe në mes të kësaj qasje të Beogradit, tani më është vënë në agjendën e politikës jashtme amerikane dhe nuk kam dyshim se rezultatet e saj do t'i shohim në ditët, javët dhe muajt në vijim gjithsesi. Tani fillimisht, përse Johnny Ernst dhe Gary Peters, çfarë i lidh këta dy senatorë me këtë çështje? Janë dy çështje të rëndësisë së veçantë këtu. E para, të dy vijnë nga dy shtete të Shteteve të Bashkuara ku ka një komunitet të rëndësisë për nga numri të rëndësisë së veçantë në shtetet e tyre, edhe në Iowa, edhe në Michigan ka një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve që jetojnë atje nga gjitha trojet tona etnike. E para dhe e dyta është se këta dy janë bashkëkryesues të asaj që njihet si Albanian Issues Caucus apo grupit për çështje shqiptare në Senatin e Shteteve të Bashkuara dhe të dy kanë një histori të mëhershme të involvimit me çështjen shqiptare në Ballkan, sidomos zonja Ernst për shembull vjen nga një i cili ka një marrëdhënie shembullore me Kosovën, për shembull Iowa dhe Kosova ka një sister state relationship, apo një marrëdhënie të motërzimit, ose binjakzimit, si që themi ne, në dy shteteve. Dhe Michigani po ashtu njëhet si një nga bazat e migracionit tonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga vije zoti Peters. Ajo që e bën letrën edhe më relevante, është bipartisan, të më thënë është dy taboreve kryesore politike, nuk është çështja luginës e Preshevës për politikën e jashtme amerikane, tani më nuk është çështje e individëve të caktuar në Kongresin e Shteteve të Bashkuara, por është çështje e zyrtarizuar nga të dyja taboret politike, republikane e demokrate. Thatë pak më herët, zoti Bislimi, se mund të ndodhë diçka. Tani, çfarë konkretisht? Pra, pse e keni këtë shpresë? Pse besoni diçka të tillë? Çfarë mund të bëjë Antony Blinken? Çfarë mund t'i kërkojë ai Serbisë? Dhe sa mund të ndodhë kjo? Un kam argumentuar me vitet e tëra dhe vazhdoj të argumentoj të njëjtin gjë edhe tani. Qelsi i zgjedhjes së problemit
që e kemi ne me minoritetin serb në Kosovë. Problemi e exageruar nga vetë Serbia, sepse realisht komuniteti serb në Kosovë nuk ka probleme me shtetin e Kosovës, ka Serbia probleme me shtetin e Kosovës, është lugina e Preshevës. Por gjithsa ne nuk e vëm në tavolinën e politikës jashtme amerikane faktin që është lugina e Preshevës vendi ku diskriminohen minoritetet etnike dhe nuk është Kosova vendi ku duhet flasim edhe më tutje për privilegjim të më të tjeshëm të minoritetit sërb, është njëra e vetme se si ne mund të arrim të në zgjidhjen e problemit të çështjes e luginës së Preshevës. Mos harroni edhe në letrën e senatorëve të nderuar, në fund të saj thuhet që çelësi i paqes dhe stabilitetit afatgjat në rajon është zgjidhja legjitime dhe e drejt e çështjes shqiptare në luginë të Preshevës. Pa. Ne nuk mund të vazhdojmë të flasim për çështjet e minoriteteve vetëm në Kosovë, kur e kemi minoritetin ton ose pakicën ton në kufit administrativ brenda Serbisë, e cila në vazhdimsi diskriminohet, e cila në vazhdimsi të cilës në vazhdimsi i mohon të drejtat elementare bazike të njeriu dhe të drejtat si qytetar të ati veni. Shqiptare në Luginë Preshevës jetojnë më keq, do të thoja, ndoshta se si që kanë jetuar edhe kosovarët në okupimin brutal të Miloševićit, kur në Beograd kemi një regjim të Zotit Vučić, i cili po ashtu është mbetje politike e regjimit të Miloševićit që ka sakatosur Ballkanin me gjitha luftrat dhe genocidin. Me sa shqetësim e kanë parë ndër vite qeveritë në Kosovë diskriminimin që është bërë shqiptarve në Serbi në këto tre lugina. Dhe këtë iniciativë gjykoni se do duhet ta kishin bërë qeveritë shqiptare në vend që ta bënin këta dy senatorë amerikanë? Absolutisht, absolutisht, qëndrën ajo që thoni ju, do duhet ta bënin shtetet shqiptare, edhe ai Shqipërisë veçanërisht para Kosovës, bile do të thoja, edhe gjithsesi qeveritë e Kosovës. Unë besoj se ka pas interesim, tash që t'jemi korrekt, edhe nga Tirana zyrtare, edhe nga Prishtina zyrtare, karshi kauzës legjitime, për të drejtat e tyre bazike të shqiptarëve në Luginë Preshevës. Mirë po, ajo që ne kemë arritë të bëjmë është falë rezultat, është rezultat falë punës intensive që Liga Qytetare Shqiptare Amerikane ka bërë tash mbi 20 vite në raport me kauzën e drejtë shqiptarëve në Luginë Preshevës. Është e vetëmja organizatë lobiste në Shtetet e Bashkuara që përfaqëson interesat e kauzës kombëtare shqiptare tash mbi 3 dekada, e cila, siç thash, për mbi 20 vite intensivisht dhe sistematikisht është marrë me çështjen e luginës së Preshevës, edhe atëherë kur edhe Prishtina zyrtare edhe Tirana zyrtare i kishin futur veshët në lesh, si thot populli karshi kësaj kauze. Përkundër këtij kësajna, ajo që është e rëndësishme është që kjo çështje po vihet në agjendën e politikës jashtme amerikane dhe ky është rezultat i cili duhet të gëzohemi të gjithë, edhe Prishtina, edhe Tirana, veçanërisht qytetarët shqiptarë që jetojnë në Luginë Preshevës. Ajo që duhet ta bëjmë tash është që ta sforcojmë më tutje këtë agjendë dhe të mos kënaqemi me këto pakte arritura që i kemi arritur deri më tani, por të vazhdojmë tutje betejën tonë për të drejtat e vëllezërve dhe motrave tona në Luginë Preshevës, sepse siç e kanë thonë edhe senatorët, siç e kam argumentuar unë me vite të tëra tani, është çelësi i krijimit të paqes dhe stabilitetit afatgjat në rajon. Dhe është çelësi po ashtu i përfundimit të suksesshëm të dialogut Kosovë-Serbi. Nuk do të ketë asnjë marrëveshje e cila do të çojë në paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm në Ballkan, në mes Kosovës dhe Serbisë veçanërisht, nëse lihet anash dhe e pazgjidhur çështja e të drejtave legjitime të shqiptarëve në luginën e Preshevës. Zoti Bislimi, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit që ishit me News Albania.